Debati ashpër dhe fyerje mes deputeteve të VMRO-s dhe Lidhjes Social-Demokrate të Maqedonisë në Komisionin për Sistem Politik, ku bisedohet për propozimet e ligjit për procedurë penale të propozuar nga VMRO-DPMN dhe BDI. Nga LSDM akuzojnë VMRO-n dhe BDI-n se këtë ligje kanë propozuar për të shpëtuar 5 kushërit e kreut të pushtetit dhe se nuk respektojnë rregulloren e kuvendit, pasi që në seancë nuk ka përfaqësues të qeverisë. Nga VMRO thonë se LSDM shkel procedurat dhe punon kundër interesave të shtetit. Ndryshimet në ligjen për procedurë penale i propozuan deputetet e VMRO-s dhe BDI-s, tërsa kam për qëllim të zgjasin procedurën penale të prokurorve gjatë hetimeve të rasteve penale. Ndryshimet në ligjen për procedurë penale janë me motive politike e jo me motive legale, kështu thonë ekspertët. Si pas tyre, së pari grupi profesionist gati një vit ka një propozim aktiv të ndrimit të rreth 300 neneve të ati ligji, dhe jo vetëm 4 si që është tani. Së dyti ekspertët kanë rënë dakord se është e nevojshme zgjatja e fatit që propozohet tani, por jo në 90, por në 30 ditë. Është e saktë se është theksuar se mbrojtja si është dhënë një periudhë shkurtër kohore në procedurë normale prej 15 ditë. Në atë dy gjëra janë problematike. Njëra është se diskutimi profesional u pajtuar e thasaj se aja fat duhet të zgjatet nga 15 në 30 ditë, që mbrojtja të ketë më shumë kohë për t'u përgatitur. A fati ekstrem që është përmendur në diskutim profesional shkoj deri në 45 ditë dhe është vendos diku në mes. 30 ditë si zgjidhje e arsyeshme, thonë ekspertët. Nëse ligji ndryshon si kërkojnë VMRO, DPMN dhe BDI, kjo do të thotë se prokurorit në Maqedoni së bashku me Katica Janevën. Do duhet të presin 90 ditë për të ngritur akuzë, pasi të mbarojnë hetimet ndaj një individi të caktuar. Sipas ligjit aktual, pritja është 6 herë më e shkurtër ose 15 ditë. Nga prokuroria speciale nuk duan të komentojnë nëse zgjidhja e propozuar do t'u ngadalësoj punën ose t'u shtyjë akt akuzat e paralajmëruara.